O bre Gixh, shumë shumë punëtor je. Edhe artist jam. Se harrova me ju kallzu një me, a din tash kur tritet bari, bëhet i madh, prej naltit e kom bo kështu e kom pre mirë, a din, kur që kur tritet, me dal emri jem Gixhes. A din që kur të vinë dilerat me drën bir, mu vret që është plantazha jeme. A din se jam është e mirë, se unë e kom barin, a din, nah nah, unë e kom brenda bir. Po bir edhe policia s'të çojnë ndronin me një armë të gjithë ku je, bravo. E, qëtë si po që të menu. A, lopa që je. Hej, shumë është të më pëlqy veni, po dalon pja e një sy. Okej. A mu do kam prej kemi shtu? Jo, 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 veç të ka dokse, jo. Hajt pra, shimi tani. Qërti, se, se të mënësh. Të më shkel që ne i motër të kam. Po birë, kom ble kerr të shtrajt. Kom ble kerr të shtrajt o birë me nzonë laureshën. Edhe më ka qu bir, nëpër kësi vene që të ojnë, ushqim shtrajt e qesin pak, për dy saat krejt poret m'i ka harxhu bir. E në zonë bir. Ka pudh në faqe. E? Po. E bir. Çka, oj lop, çka, oj lop, as një cent nuk e kom, mo gjo me do pare bësh. E bir, që unë, unë s'kam, unë i mora edhe do bërë që bir, se u dasht për 20 vjet me godi këta me qira, a din, me marrë, se e kom rrit hala ma shumë plantazhën, Dhe i mora borxh bir, s'po ta vëmë. Qysh more ke marrë borxh? S'kam valla bir. Gjo me marrë do pare? Që veç të këshyri. Le të ere bir edhe stoj kam të fundit për bari s'mëj me ti ja bir. Po bir. He. Ngam. A ikum bir pishtuj? E ikim, ikim me bir veç. A ki po be mimin se të nditin si kom po? Po libe se po ta qim mimin e nënë zë bir. O budall, hajde ikum pishtuj të lëmë laureshën o bir se Qysh ja ka nisë kemi i këtu po merr naj villa naj diçka o bir. Ki veç veç shpenzim o bir, e si më kem. Hajde, hajde.